Unë do t'a bekoj Zotin tim, do t'këndoj një këngë të re. Unë do t'a bekoj Zotin tim, do t'këndoj një këngë të re. Lavdi do t'këndoj një këngë të re. Lavdi do t'këndoj një këngë të re. Alleluja, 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 alleluja. Alleluia, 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 alleluia. Lavdi do t'këndoj një këngë të re. Lavdi do t'këndoj një këngë të re. Alleluja, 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 alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Paqja dhe gëzimi i Zotit Jezus, shumë të dashur vëllezër e motra, qofshin me të gjithë ju. Po vihemi në praninë e Zotit për të lutur së bashku lutjen e Engjëllit i Zotit dhe Ruzarin e Shenjtë. Jemi në muajin tetor dhe është muaj që i kushtohet Ruzares së Shenjtë dhe misionit. Po fillojmë në emër të Atit e të Birit e të Shpirtit Shenjtë. Amen. Engjëlli i Zotit ju fal zojës Mari. E ajo ngjizi për virtyt të Shpirtit Shenjtë. Të falemi Mari, hire plotë e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashmë në fill të vdekjes son. Amen. Ja shërbëtorja e hyjt. Po bëft me mua si është fjala jote. Të falemi Mari me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashmë në fill të vdekjes son. Amen. E fjala u bën njeri. Dhe banoi ndër ne. Të falemi Mari, hire plotë e Zoti me ty, e bekuar je mbi gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashmë në fill të vdekjes son. Amen. Lutu për ne o shenjtja nën e hyjt. Që të bëhemi të denjë për premtimet e Jezu Krishtit. Të lutemi, hirin tënd po të lutemi o ndikoje në shpirtin ton, që sikurse në lajmërimin e engjëllit na e zbulove mishërimin e birit tënd Jezu Krishtit, në përmundime e kryqit të tij, na udhëhiq në lavdinë e ringjalljes, në për Krishtin Zotin ton. Amen. Lavdiatit e birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tashmë për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdiatit e birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tashmë për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdiatit e birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tashmë për gjithmonë e jetës. Amen. Për shpirtrat e purgatorit, ati ynë që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë. E mos na lër të bijmë në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, e bekuar je mbi të gjitha gratë
dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina në I hyt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Jepu au Zot pushimin e pasosur, E u shndrit drita pa mbarume. po shofshin në pace. Amen. O shpirt shenjt, dhe zbrit mbi ne, e prej qiellit derdh mbi ne, rrezet tua plot me dritë, eja o atë për nevojtar, eja ti në dhanti bujar, eja ti që mendjet shndrit, ti ngushtica ngushëllim vjen, ti ndër zemra si mik vjen, të lodhun të njet rishta sforcon, në mund e djerës ti e pushim, në vape luft ti e freskim, lotët ti terë zemrat ngushëllon, dritë hyjnore plot shenjë të ri, na I shndrit mendjet në dashuri, ndize flakën ty shpreson, ku si e ti gjithë çka dështon, natyrt njeriu gjës qëndron, që t'jetë shenjtë si ti don, njollat hiq dangat pastro, në shpirtra tan hire të rigo, varret e mëkatit na I shëro, çka është e brisht këndshëm lako, çka është e ftohtë me flakë rretho, çka është e shtrembër ëmbël drejto, na jep neve që në ty besojmë, na jep neve që në ty shpresojmë, shtat dhantit qaq dëshirojmë, mundin ton ti na I shpërble, në mëkat të vdesim ti mos na lër, bëj me ty na mshim të gëzojmë. Amen. Aleluja. Besoj në hyjnë, atin e gjithë pushtetshëm, krijuesin e qiellit e të tokës, e në Jezu Krishtin, birin e Tij, një të vetmin Zotin ton, I cili u zon për virtyt të Shpirtit Shenjtë, u lind prej Virgjërës Mari, pësoi mundimet nën Poncin Pilat, u vu në kryq, vdiqe u varros, zbriti në ferr, të tretën ditë u ngjall së vdekurit, u ngjit në qiell, rri në të djathtë të hyjt, ati të gjithë pushtetshëm, andej do të vi për të gjykuar të gjallët e të vdekurit, besoj në Shpirtin Shenjtë, kishën e shenjtë katolike, shoqërinë e shenjtërve, faljen e mëkateve, ngjalljen e korpit dhe jetën e pasosur. Amen. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, art mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na I fal fajet tona si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijmë në tundim, por na liron nga I keqi. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na shtojë fenë, të falemi Mari, hire plot e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna I hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na forcojë shpresën, të falemi Mari, hire plot e Zoti me ty, e gjitha gratë dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna I hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na përsos dashurinë, të falemi Mari, hire plot e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna I hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. qof lavdëruar e nderuar Zoja e bekuar nëna e hyjtë. Bezan pa mëkat të rrjedhshëm. O Jezusim, na I fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna e Jeruzalemit të ri, Lutu për ne, Zoja e këshillit të mirë, lutu për ne, dërgo Zot, apostit të shenjtë në kishën tënde, o provani hyjnore. besoj plotësisht në ty. Misteret e mundimit.
Në misterin e parë të mundimit të mendojmë se Jezusi, duke u lutur në kopshtin e Gjetsemanit, u djersit gjak. U tha, shpirtin ma kaploj një trishtim që më çon në vdekje, qëndroni këtu dhe rini zgjuar me mua. Ati im, nëse është e mundur, largoje prej meje këtë kelk mundimesh. Megjithatë, le të bëhet jo si dua unë, por si do ti. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, art mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na I fal fajet tona si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijmë në tundim, por na liron nga I keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na I hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na I hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na I hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na I hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na I hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na I hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na I hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na I hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na I hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na I hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. qof lavdëruar e nderuar Zoja e bekuar Nëna e hyjt. E zën pa mëkat të rrjedhshëm. O Jezus im, na I fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna e Jeruzalemit të ri, Lutu për ne. dërgo Zot, Apostujt të shenjtë në kishën, vani hyjnore. besoj plotësisht në ty. Në misterin e dytë të mundimit të mendojmë Jezusin që e lidhin dhe e rrahin në obor të Pilatit. Pilati, duke dashur të kënaqë turmën, u alëshoi Barabën, kurse Jezusin, pasi e frushkulloi, u dha ta kryqëzojnë. Aty në që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, art mbretëria jote, u bë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën ton të përditshme na jep sot, na I fal fajet tona, si I falim ne fajtorët tanë,
e mos na lër të biem në tundim, por na liron nga I keqi. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, e bekuar fruti I barkut tan Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë tan Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, e bekuar fruti I barkut tan Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto tash në fill të vdekjes son. Falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, e bekuar fruti I barkut tan Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, e bekuar fruti I barkut tan Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, e bekuar fruti I barkut tan Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, e bekuar fruti I barkut tan Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, e bekuar fruti I barkut tan Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, e bekuar fruti I barkut tan Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, e bekuar fruti I barkut tan Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. qoftë lavdëruar dhe nderuar Zoja bekuar nëna e hyjt. Zën pa mëkat të rrjedhshëm, o Jezus im, na I fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna e Jeruzalemit të ri, Luto për ne, Zoja e Këshillit të mirë, luto për ne, dërgo Zot, apostoj të shenjtë në kishën tënde. o provani hyjnore. Besoj plotësisht në ty. Në misterin e tretë të mundimit të mendojmë Jezusin të kurorzuar me ferra. Ushtarët e shtin Jezusin brenda pallatit, e veshën me mantel të kuq, dhe në krye I vun një kuror të rëshetuar me ferra. Atëherë filluan ta përshëndesin, të falemi mbreti I judenjve, dhe I binin kres me kallam, e pështynin, dhe duke u gjënjëzuar para tij, kinse e nderonin. Përse Jezusin e kurorzojnë me ferra? Jezusi pranon të kurorzohet me ferra, pranon të poshtërohet, të përvujtërohet në mënyrat më të ndryshme, në mënyrë që gëzimi ynë vëllezër e motra të jetë I plot. Me fjalë të thjeshtë, Jezusi kurorzohet me ferra e pranon mundime për dashurinë që ka për ne. Disa herë, në këtë periudhë, disa persona
thonë se janë të kënaqur se më shohin të buzëqeshur, por disa të tjerë më pyesin si ka mundësi që je gjithmonë i buzëqeshur. Paraqitesh gjithmonë i buzëqeshur. Nuk mund të jetë ndryshe, vëllezër e motra, sepse një ditë unë kam marrë një lajm të mirë, se Zoti më do pafundësisht. Por këtë lajm nuk e kam marrë vetëm një ditë. Këtë lajm e marrë edhe herë të tjera, e marrë çdo ditë. E kam marrë një herë dhe e rimarrë herë pas here, se Zoti më do. E nëse ne marrim një lajm të mirë, a mund të rrim pa u buzëqeshur? Zakonisht, vëllezër e motra, kur marrim një lajm të mirë që ka të bëjë me botën, me shëndetin ton, një lajm të mirë, për shembull se dikush fejohet, ne, se ka lindur një fëmijë, ne gëzohemi dhe na vjen spontanisht për të buzëqeshur. Unë kam marrë këtë lajm të mirë se Zoti më do shumë. Këtë lajm që ju a jap edhe juve, se Zoti ju don shumë. Ky është një lajm i mrekullueshëm që na bën të jetojmë gjithmonë të lumtur, edhe kur kemi vështirësi. Por e dim se kemi këtë lajm të mirë, këtë lajm të mrekullueshëm, se Zoti është me ne, se Zoti na do pafundësisht. Atëherë, po e lusim këtë dhjetëshe që në për familjet tona, në të rinj tanë, në të afërmit tanë, të shkëlqej një buzëqeshje, një gëzim që vjen prej Zotit, që të afërmve tanë të shkëlqejnë sytë, vëllezër e motra, nga lumturia, se Zoti na do të lumtur të gjithëve. Unë nuk mund të lodhem duke qenë i lumtur, sepse as Zoti nuk lodhet me mua duke më dashur. Unë e di se kam një Zot që më do kaq shumë, e jam i lumtur. E di se kam një Zot që më do gjithmonë, e unë jam i lumtur gjithmonë. E di se kam një Zot që më do edhe kur kam kryqe. Prandaj unë jam i lumtur edhe atëherë kur kam kryqe. E di se kam një Zot që më do pafundësisht edhe kur kam kundërshtime. Atëherë unë jam i lumtur edhe kur kam kundërshtime. E do pafundësisht në çdo moment të jetës. Atëherë edhe unë jam i lumtur në çdo moment të jetës. Zoti ju mbusht me lumturi të gjithëve. Këtë dhjetëshe ta kushtojmë që zemrat e secilit prej nesh të jenë të lumtura, të jenë të lidhura me Zotin e të jetojnë këtë lumturi të Zotit. Ati ynë që je në qiell, u shenjë të roft emri yt, hartë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë,
dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plot e Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plot e Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plot e Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plot e Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plot e Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. qof lavdëruar, zoja e bekuar, nëna e hyjt. E zën pa mëkatër jellshëm. O Jezusim, na I fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por nevojë për mëshirën tënde. Nëna e Jeruzalemit të ri, Lutu për ne. zoja e këshillit të mirë, Lutu për ne. dërgo Zot, Apostujt të shenjtë në kishën tënde. o provani hyjnore. Besoj plotësisht në ty. Në misterin e 4 të mundimit të mendojmë Jezusin që me kryq në krah ngjitet në malin e Kalvarit. Pas je vunë në lojë, ja hoqën mantelin e kuq, ja veshën petkat e tia dhe e qitën për jashta për ta kryqëzuar. Ushtarët e detyruan një kalimtar që po kthehej nga fusha, Simonin prej Cirenës, të mbart kryqin e Jezusit. Aty yn që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, art mbretëria jote, u bën vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën ton të përjep sot, na I fal fajet tona, si I falim ne fajtorët tan, e mos na lër të biem në tundim, por na liron nga I keqi. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, e I bekuar fryti I barkut tan Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, e I bekuar fryti I barkut tan Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, e I bekuar fryti I barkut tan Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, e I bekuar fryti I barkut tan Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, e I bekuar fryti I barkut tan Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, të Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, e I bekuar fryti I barkut tan Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, e I bekuar fryti I barkut tan Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt,
luto për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi i hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekuar fryti i barkut antë Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekuar fryti i barkut antë Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekuar fryti i barkut antë Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Lavdia shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Qof lavdëruar dhe nderuar Zoja bekuar nëna e hyjt. Zën pa mëkat të rrjedhshëm, o Jezusim, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna e Jeruzalemit të ri, Luto për ne, Zoja e këshillit të mirë, luto për ne, dërgo Zot, apostoj të shenjtë në kishën tënde. o provani hyjnore. Besoj plotësisht në ty. Në misterin e 5 të mundimit të mendojmë Jezusin që vdesi gozhduar në kryq në mal të Kalvarit. Jezusi kur pa nënën e vet dhe pranë saj nxënësin që e donte, i tha nënës: "Grua, që yt birë", mandej tha nxënësit: "Që nëna jote". Kametje, aty ishte një enë plot me uthull. Posa e kërkoi uthullën, tha: "Gjithçka u krye", uli kryet, e dha shpirt. Zoti Jezus jep shpirt në kryq për ne. Gjithçka e bën për lumturinë tonë. Ai na mëson se si të bëjmë vullnetin e Atit qiellor. Vëllezër e motra, vetëm prej Jezusit mund të kuptojmë se si mund të bëjmë vullnetin e Atit qiellor. Vetëm Jezusi na e mëson rrugën. Vetëm Jezusi është rruga e vërteta dhe jeta. Ti kërkojmë në këtë dhjetëshet që të jemi në vullnetin e Zotit, e kështu të mësojmë rrugën e lumturisë çdo ditë në jetën tonë. Një rrugë për të cilën na ka krijuar Zoti. Dash Zoti që shumë shpirtra që janë larg, që akoma nuk e njohin kuptimin e jetës. Dash Zoti që të kthehen, të marrin një kuptim Zoti, të gjejnë kuptimin e Jezusin. Ka shumë të rinj që jetojnë me boshllëqe në shpirt, që nuk din t'i japin kuptim jetës. Ndoshta nuk ju mungon asgjë. Ndoshta kanë ecur e kanë kërkuar të vërtetën, e kanë kërkuar dritën në rrugë të gabuara, nga një herë në drogë, në fitime jo të ligjshme, por nuk e kanë gjetur lumturinë prap se prap. Mos të mashtrohemi, të dashur të rinj. Mos të mashtrohemi, sepse është më mirë, sikur se thot populli ynë, një copë bukë e krip, por me zemër të bardhë, të lumtur, se sa të kemi bollek e të lumtur. Ja përse edhe Jezusi të varfrit në shpirt, sepse e tyre është mbretëria e qiellit. Prandaj, t'i hapim zemrat tona sot. T'i hapim zemrat tona e ta dëgjojmë zërin e ëmbël të Jezusit, që na thot: "Të dua, ju dua, kam vdekur në kryq për ju."
për lumëturin tuaj. Ati ynë, që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, ardh mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na I fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijmë në tundim, por na liron nga I keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna I hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna I hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna I hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna I hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna I hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna I hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Mari, nëna I hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna I hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna I hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna I hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. qof lavdëruar e nderuar Zoja e bekuar nëna e hyjt. E zën pa mëkat të rrjedhshëm. O Jezusim, na I fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna e Jeruzalemit të ri, Lutu për ne, Zoja e këshillit të mirë, lutu për ne, dërgo Zot, apostujt të shenjtë në kishën tënde. o provani hyjnore, Besoj plotësisht në ty. të falemi mbretëresh, nëna e mëshirës, jeta ëmbëlsimi e shpresa jon, të falemi ty të thërasim, ne të shkretët, bitë e Evës që po fshajmë, po gjëmojmë e po qajmë, në këtë shekull plot me lot, deh pra pajtoria jon, ata sy të mëshirshëm të tu, sili prej nesh, e Jezusin të bekuarin, frytin e barkut tënd, pas kësaj shkretie na e kallëzo, o e dhimbshmja, o e buta, o e ëmbla Virgjëra Mari. Amen. Një ati ynë të falemi Mari dhe lavdia në nder të Trinisë së Shenjtë, si pas njetit të shenjtit atë pap dhe për nevojat e kishës. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, ardh mbretëria jote, u bëft vullnesa jote,
si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, ne i fal fajet tona si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e për ne mëkatarët, tash e në fill Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, si ka qenë në fillim ashtu tash e për gjithmonë në jetës. Amen. lutu për ne o shenjtja nëna e hyjt. Që të bëhemi të denjë për premtimet e Jezu Krishtit. Të lutemi, o hyj gjithë poshtetshëm dhe jamshuar që në ndikimin e Shpirtit Shenjtë e përgatitet trupin dhe shpirtin e Virgjërës Mari, që të bëhet banese denjë e birit tënd, bëj që ajo të cilën me gëzim po e përkujtojmë, me ndërmjetësimin e vetë të mëshirshëm, të na shpëtoj prej të këqijave të tanishme dhe nga vdekja e jamshuar, në për të njëjtin Krisht, Zotin ton. Amen. Zemra e Krishtit, Zotit ton. Bëj që ty të duam gjithmonë. Zemra Zojës nënës son. Qofshi shëlbimi jonë. Nëna e Jeruzalemit të ri. Lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë. Lutu për ne. Dërgo Zot. Apostit të shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore. Besoj plotësisht në ty. Na bekoft hyj gjithë poshtetshëm, na ruajt prej çdo të keqeje, e na përcjellt në jetën e pasosur. Amen. Le ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjon. Bekojeni Zotin, gjithë ju shërbëtorët e Zotit, ju që banoni në shtëpinë e Zotit, për të gjitha ditët e jetës, drejtin altoni duart, falenderoni Zotin, ju bekov Zoti hyj Izraelit, që krijoi qiellin e tokën. Ju bekov Zoti hyj Izraelit, që krijoi qiellin e tokën. Ju ndihmoft vëllezër e motra kjo lutje, ju uroj të gjithëve një pasdite të këndshme. Qof lëvduar Jezu Krishti. Gjithmonë në jetës.